Ndonjëherë na ndodh që të gjendemi pak ngushtë. E ke parasysh atë momentin kur kërkon portofolin dhe s'di këtë xhep të kontrollosh të parin sepse nuk e ke me vete? Nëse je klienti Raiffeisen Bank, nuk mund ta kesh parasysh, sepse aplikacioni Quick që gjendet brenda Raiffeisen On të mundëson transfertën e parave sikur nis një mesazh dhe skema të ndjesinë e djersës së ftohtë në ballë. Dilja çdo situatë të papritur me Quick. Dhe mos haro, ktheja borxhin po prap me Quick.